Faleminderit i nderuar kryetari i Kuvendit, i nderuar deputet, mbledhni që të prezantoj para jush plotësim ndryshimin e ligjit për prokurorin e shtetit. Edhe projekt ligji për prokurorin e shtetit ka parapar një lloj ndryshimeve, të cilat do të jenë përputhje të plotë me natyrën e punës së prokurorëve në Republikën e Kosovës, pa qëllim esencial do ta ketë rritjen e efikasitetit të punës së tyre dhe nivelin e lartë të performancës në tërë sistemin prokurorial dhe në veçanti në prokurorin e shtetit të Republikës së Kosovës. A daj me rionit i theksoj ndryshimet qendrore që kemi menduar t'i bëjmë. E para e ndryshimet draftuar dispozita që ndërlidhë me punën dhe funksionimin e kryeprokurorit të shtetit, duke parapar kështu në mënyrë të qartë kompetencat e kryeprokurorit të shtetit si kreu i prokurisë së vendit tonë. Në kuadrët e detyrës së tij për të siguruar një sistem efikas, është parapar mundësia nxjerrjes instruksioneve dhe udhëzimeve për punën e prokurorëve dhe mundësia që të marrë dhe transferoj rastet nga një prokurori në tjetrën me qëllim të rritjes së efikasitetit të punës për të panshmërisë në vendimmarrje. Po ashtu, në përputhje të plotë me ligjin për gjykatat, janë plotësuar dispozitat për organizimin e qartë të shkallëve të prokurisë në Republikën e Kosovës, duke përcaktuar ushtrimin e funksioneve në kuadër të këtyre niveleve të prokurisë së shtetit. Kemi qenë të kujdesshëm që të rrisim efikasitetin dhe performancën e punës së prokurorëve duke lejuar një lloj subordinimi dhe një lloj kompetence të kryeprokurorëve të prokurive themelore që deri më tani nuk e kanë pasur, brenda asaj zyre të kenë edhe kompetencat e transferimit dhe ricaktimit të rasteve. Po ashtu, kemi theksuar që emrimi i prokurorëve të ri në Republikën e Kosovës duhet të jetë fleksibil sa i përket kritereve, por gjithmonë i harmonizuar me kriteret për gjyqtar në Republikën e Kosovës. Kemi thjeshtuar procedurat për seleksionimin e prokurorëve, por duke i shtuar rolin veçantë të Këshillit. Kjo është bërë në përputhje me standardet evropiane, por njëkohësisht duke pas parasysh edhe pengesat që shkaktuar deri më tani, po ashtu me qëllim të rritjes së mundësisë të pjesëmarrjes së të rinjve dhe të rejave në këtë sistem. Mbledhni të them që gjithmonë kemi qenë kujdesshëm që avancimi në kuadrin e sistemit prokurorial të Kosovës për anëtarët e Këshillit të jetë i penguar për asa që kanë këtë detyrë. Dhe këtë në fund kemi paraqitur edhe mundësitë e shkarkimit të prokurorëve për mos përmbushjen e tyre të detyrave të tyre apo obligimeve që kanë parapara me ligj dhe kushtetut. Ju ftoj që me vërejtje dhe sugjerimet tuaja ta miratoni në parim dhe pastaj të bëjmë ndryshimet adekuate për lexim të dytë. Faleminderit.